Përveç 16 milion euro kosto paga, transporti, serveri qëndrore, pajisje me tableta për grupet e punojësve, që do bëjë regjistrimin e popullsisë e pasurive, shefat e Instat kanë menduar të akordojnë edhe 400 milion lek me TVSH për të dhënë ushqim pikëqyrësve të censusit 2023 gjatë ditëve të trajnimit. Për këtë lloj shërbimi, Instat ka bërë një tender me objekt kontrate, trajtimin e punojësve me ushqim catering vetëm drek, gjatë trajnimeve në kuadër të aktiviteteve të Census 2023. Ky tender i është dhënë firmës Dajti Park 2007 SHPK të deputetit socialist Xhemal Qefalia, që tashmë është bërë monopolisti 70% të tenderve ushqimor në entet shtetërore, jo se ofron produkte cilësore, por sepse është deputeti PS-s dhe komshinë Surrel me Bablokun. Sipas kontratës, Instat ngopi deputetin Qefalia me 400 milion lek, ndërsa deputeti Qefaliaj do ngop 170 mikqyrës të Census 2023 me nga një drek katering gjatë ditve të trajnimit, menuja e së cilës do tjetë pilaf me mish pule, sup, një got lëng rifugjo, një kokor frut dhe një shishe uj me bidon kolektiv. Në njoftimin e Instat të datës 25 korrik, thuhet se trajtimi ushqimor me drek i mikqyrësve të censusit do filloj më 26 korrik, por si pas informacionit që ka pamfleti, nuk ka filluar as trajnimi as trajtimi ushqimor katering, i cili si pas kontratës do vazhdoj deri më 8 gusht. Nuk dihet nëse të 170 mikqyrësit e Census 2023 do trajtohen e trajnohen me drek një herazi si ushtri gazerme për 14 ditë radhazi, apo të ndarë me grupe, por edhe si kur të mos u jepet fare tasi me pilaf e sup. Rëndësika që Instat ka ngopur me 400 milion lek, deputetin Xhemal Qefalia bën përshtypje fakti që për 14 ditë drek katering, Instat ka paguar 400 milion lek për marje makinash 6 muaj me qira, ka paguar 350 milion lek me TVSH, ndërsa për blerje pajisje tableta grupesh regjistrimi, ka paguar 300 milion lek. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.